ne nuk e mbështesim. Pse thua ne, kush tjetër? Një pjesë jo e vogël e studentëve të fakultetit të drejtësisë e mjepresin nga një anë protestën e pedagogëve, por nuk jemi dakord me mënyrën se si është ndërtuar. Pra, se? Ne nuk jemi kundër iniciativës së ndërmarrë nga trupa pedagogjike për të realizuar kërkesat që ata i konsiderojnë si të ligjshme, por ne jemi kundër mënyrës se si është ndërtuar kjo protestë, për shkak se kjo vjen pikërisht në kushtet më flagrante. Nëse qëndron problemi i kësaj proteste, pra mënyra e saj. Problemi tek mënyra se si është ndërtuar, tek fizionomia që i është dhënë, për shkak se sapo ka filluar viti i ri akademik. Dhe kjo implikon pasoja në jetën akademike studentore. Pse them kështu? Për ta konkretizuar, janë shumë studentë nga rrethet që vinë një shumicë pa parë nga rrethet për studimet në Universitetin e Tiranës, si universiteti më i madh në vend. Dhe këta persona kanë sakrifikuar nga buxhetet e tyre familjare për të ardhur dhe për të ndjekur studimet. Pikërisht fillimi i protestave nga ana koha le të themi, koha që kanë zgjedhur pedagogët, nisi se kjo ka nisur që në shtator le të themi, pa nisur dhe viti akademik. Nuk janë kushtet objektive.